Ka një të e thirrë. Më shpeshëm të neve. Alo! Alo? O, të dhe tjetë, Aqef. O, qasë që shumë njëftë e me njerë. Po të njëvre, po një jem ka gjithë thima të që shi Allah. Po ku je diaspora jo në dashtën? Allah e diaspora që shtëjnë a dojtë e liqenit së ri, jemi të këshyrë mi po dhe investime. A po, o, të o, zemrën se pa juve s'kemi të gjallë pa shatë nanë. A Sa keni keni pa ju kuptu, për bile? neve. Nga? Ajde, Se edhe unë jam që të të liqeni pa def që të në zyre jam me një super loçk. të së bëlloshk. Po pa shatë nanë. Nga kështu ne që të në zyre e u malëngjeva pak për diasporën. Shumë keni ba për neve. Qazim. Shumë, këtë që së pjallë kthejme. Tash po them donën që më bo, Aqef. Qa, shpirt, a shpirt. Kur e keni jetë me arë Kosovë? Alloj, jam ka menoj nesër, nashta nista. N- Po du me ta bëni pako gratis për me e ki. Ja pas ki nevoj marrë, ja Pa falë. shat nan, po e u kry, ke me sele, edhe jo veç ty. Edhe fidaimi du m'ja ban, ja? Okej. Edhe Leonitit nja. A, ne falë falë Aqef. E, Rifatit jo se po më shka nerve me dhe statuse po shkrum pa lidhje. Po gutet ka pak, po qa? Shumë pa gutet. Hej, kur të vjen këtu të presh, kam qep e pi kafe. Ajtë, po besoj që shtijun kësa E. herë se kam ku pak ma shumë. Për pak, nga, për pak ta qoj një fotografi me një super Oj, loç që e jo, kam mos zyre. fol pa lidhje. Mos fol Por pa ne? lidhje. Boll, mos fol pa lidhje. Ku, pse me shaka në të të jemi? Shaka? Pritë fotografinë me loçkën, ej. Po, ja ba, Aqef, se ngëm, sa se ta ka dorë ty në herë me fenë, Aqef. E, Nuk, nuk po ndëgjohesh, ala? Tash, nuk është që ta ka dorë në herë Ala, me femna, nuk, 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 Se sigurisht. more janë ale, unë e bën mirë e niva. Çka nive? Që të tha s'ta ka dash në femna kur. Kur e nive? Që ta është e niva. E ki gabim? Sa tha jo, valla se Po, ka. a? E, nuk, nuk e pata qëllim, e pata qëllim tjetër, po nuk po Çfarë ndëgjohet. qëllimi e pa? Sigurisht puna e ambientit, ku me ditë, ka interferu valt. Nuk e zani qazimit hiç, mu mu dek si një halë jemja. Më shumë e me atë shpart. E, shumë po pëlqen që ke bund. Kur e ke ble? S'po të kallzoj. Mm. Hala me taksi të ena. Ngelsh në provim Çfarë inshallah. bali. Në provim Qysh? ngelsh. Qysh jetu hin ngelsh. Shumë shpejt ke më kanë jemja.